Kjo është ajo çfarë ka mbetur nga stacioni hekurudhori i Ishmit në segmentin Milodvor. Si në shumë zona të tjera të vendit, rruga automobilistike kalon në shinat e trenit dhe askotu nuk funksionon më trau që të paralajmëron për kalimin e trenit në orare të caktuara. Por rreziku i aksidenteve nuk është i vetmi në këtë segment hekurudhor. Udha e hekurt ka vite që nuk mirëmbahet dhe lën në mëshirë të fatit, ajo po vidhet duke shtuar pasigurinë e udhëtimit me tren. Traversat janë krejtësisht të kalbura, ndërsa prej e grabitësve të hekurit kanë rënë pjesë të ndryshme metalike, si shina, plaka, bullona shtrëngues e të tjerë. Njerëzit që banojnë në këtë zonë thonë se në mungesë të shtetit kanë filluar të arruajnë vetë hekurudhën. Por ata i bëjnë apel qeverisë që të kapë dhe dënoj hajdutët. Po mos e marrin pikë shitjes, ata nuk e vjedhin, se s'ka ku që. Ndërkohë drejtori i përgjithshëm i hekurudhës shqiptare Genzi Alizoti ka deklaruar se është e pamundur të ruhet e gjithë linja hekurudhore nga punonjësit e saj, pasi ata janë të pak në numër dhe ruajnë vetëm stacionet dhe jo përgjatë gjithnatës. Sipas tij, në bashkëpunim me drejtorinë e policisë së qarkut Lezhë dhe Durrës, është mundësuar që të paksohen këto vjedhje. Grëbitja e shinave ka bërë që her pas here trenat të dalin nga shinat, por fatmirësisht kjo nuk është shoqëruar me pasoja në njerëz për shkak të shpejtësisë së ulët të udhëtimit me tren.